24 orë pas 3 pyetjeve të Gazmend Bardhit që ngelen pa përgjigje nga Agim Kajmaku, Lulzim Basha akuzon kryeministrin Rama se ka veshur me pushtet dhe nuk lejon veprimin e ligjit për të zgjedhurin e tij në vor. Për liderin e opozitës, historia me Kajmakun është e njëjtë me atë të Valdrim Pietrit në Shkodër, ku sërish Edi Rama kishte dijen mbi dënimet, por heshti. Një lloj si me Valdrin Pietrin, Edi Rama e di se Agim Kajmaku i Vorës ka falsifikuar formularin e dekriminalizimit. Hajduti psiqik e di se i përzgjedhur i tij për Vorën ka probleme të hapura me drejtësinë greke dhe se ai e ka fshehur të vërtetën. Por Edi Rama përmes Belinda Ballukut vendosi veton dhe injoroi kërkesën e socialistëve të Vorës para 30 qershorit që të mos kandidonte një person për të cilin e gjithë Vora e di se ka probleme të hapura me drejtësinë greke. Burime nga Selia Blu konfirmojnë për ABC News se disponojnë të dhëna që konfirmojnë akuzat në drejtim të Kajmakut, ndërkohë që pyetjet në drejtim të tij vijojnë të jenë të hapura. Çfarë lidhje ka data 14 janar 2003 me kandidatin e Vorës? Pse kandidati i Vorës nuk ka shkuar në Greqi prej vitit 2003 dhe menjëherë pas këtij viti ndryshoi generalitetet në Shqipëri? Çfarë lidhje ka kandidati i Vorës me shtetasin me identitetin e rem Jorgo Toto, me atë si Thanas dhe AMS-i Parashqevi? Sektori i dekriminalizimit në prokurorinë e përgjithshme me kërkesë të Partisë Demokratike ka nisur një hetim të thelluar për kryebashkiakun e Vorës, ndërkohë që Lulzim Basha i ka kërkuar Agim Kajmaku të largohet menjëherë nga detyra dhe të merret i pandehur pasi ka shkelur ligjin e dekriminalizimit dhe ka fshehur të dhëna mbi të kaluarën e tij.